Sot është e premte, java e 21 gjatë vitit liturgjik. Momenti i shenjt, lutja e përditshme. Në fillim të këtij meditimi, e marrë me mend se rrahjet e zemrësime, ritmi i frymarrjes, lëvizjet e mendjes, të gjitha këto janë shenja se hyj më krijon vazhdimisht. Ndalem një moment dhe ndërgjegjësohem për këtë prani të hyjit në mua. O Zot, më ke krijuar që të jetoj në liri. Shpesher let e pranoj dhe marr këtë dhurat. Më frymëzo që të jetoj në lirin që e ke parashikuar për mua. Me një zemër të pangarkuar dhe me një besim të plot në ty. Në çka jam duke e gjetur momentalisht në jetën time, shpresën, guximin dhe zhvillimin. Duke i reflektuar disa muaj të më parshëm, a jam e aftë t'i vërej cilat janë ato aktivitetet të mia që kanë dhënë fryt të mirë. Nëse i kam vërejtur fushat të tilla, do të vendosi që edhe në të ardhmen, ju siguroj hapësirë dhe kohë. Hyj i flet secilit prej nesh personalisht. Duhet ashtu ta dëgjoj në mënyrë që ta ndjej çfarë dëshiron të më thotë. E dëgjoj tekstin duke i lejuar të gjejë hon brenda meje. Nga Ungjilli i Shenjtë sipas Mateut, kapitulli i 25, rreth 71 deri 13. Në atë kohë Jezusi tha: Atëherë mbretëria e qiellit do t'u përngjaj 10 virgjërave, të cilat i morën dritozat e veta e i dolën para dhëndrit. 5 prej tyre ishin marroqe e 5 të mençura. Tashti këto marroqet morën me vete dritozat, por nuk morën vajin. Ndërsa ato të mençurat morën me vete bashk me dritëzat e veta edhe vaj në en. Pas i dhëndri u vonua, u kotën të gjitha dhe i zuri gjumi. Rreth mesnatës u dha lajmi: Ja dhëndri, dilni për para. Atëherë të gjitha virgjërat u quan dhe i reguluan dritëzat e veta. Atëherë marroqet u than të urtave: Na jepni prej vajit tuaj, se po na ndalen dritëzat. Të mençurat u përgjigjen: Asesi. Që të mos na mungoj neve dhe juve, më mirë shkoni te tregtarët e bleni për vete. Kur ato shkuan të blejnë, erdhi dhëndri, e ato që ishin gati hynë bashk me të në dasmë dhe umbyll dera. Më vonë, i abehen edhe virgjrat e tjera e than: Zotëri, o Zotëri,
na e qel derën. Por ai i u përgjigj: "Për një mend po ju them, nuk ju njoh. Prandaj, rini zgjuar, se nuk e dini ditën as orën." Jezusi duket se po na thot këto, se mbretëria e Zotit gjendet prej atyre që janë gati për të, kur të vi. Çfarë kuptimi kanë për ty simbolet në këtë histori? Lamba e ndezur, për shembul, çfarë mund të përvajtsoj në jetën të nde? Dhe vaji që do të mbaj ato të ndezur, çfarë është ai? Kur në jetën tënde dukesh si marroç, budalla, i pa përgatitur, i pa kujdesshëm, kur ndihesh egoist, dembel, jo besnik, çfarë dëshiron të bësh për të dalë nga marrëzia? Virgjërat marroçe kishin një grim vaj. Ishin përgatitur, por marrëzisht jo mjaftueshëm, kështu që dritëzat po ju soseshin. Virgjërat e mençura e ndjenë se nuk do të mund t'i ndajnë dritëzat e veta me to, sepse s'do të kenë mjaftueshëm as për veten e tyre. Po të vinte sot Zoti, a do të më gjente zgjuar? A do të më njihte fare? Dëgjoi përsëri fjalët e Jezusit. Jezusi të gjitha këto nuk na thot për të na trembur, por për rritjen dhe të mirën tonë. Nga Ungjilli i Shenjtë sipas Mateut, kapitulli i 25, rreth 71 deri 13. Në atë kohë, Jezusi tha: "Atëherë mbretëria e qiellit do t'u përngjaj 10 virgjërave, të cilat i morën dritëzat e veta e i dolën para dhëndrit.
5 prej tyre ishin marroqe, e 5 të mençura. Tashti, këto marroqet morën me vete dritozat, kur nuk morën vajin. Ndërsa ato të mençurat morën me vete bashk me dritozat e veta edhe vaj në enë. Pasi dhëndri u vonua, u kotën të gjitha dhe i zori gjumi. Rreth mesnatës u dha lajmi. Ja dhëndri, dilni përpara. Atëherë të gjitha virgjërat u quan dhe i rregulluan dritozat e veta. Atëherë marroqet u than të urtave: "Na jepni prej vajit tuaj, se po na ndalen dritozat." Të mençurat u përgjigjen: "Asesi. Që të mos na mungoj neve dhe juve, më mirë shkoni te tregtarët e bleni për vete." Kur ato shkuan të blejnë, erdhi dhëndri, e ato që ishin gati, hynë bashk me të në dasmë dhe umbyll dera. Më vonë, i abehën edhe virgjrat e tjera e thanë: "Zotëri, o Zotëri, na e qel derën." Por ai i u përgjigj: "Për një mend po ju them, nuk ju njohë. Prandaj, rrini zgjuar, se nuk e dini ditën as orën." Flit tani me Zotin, për të shprehur atë që ta thot zemra. Dëgjoj atë që ai është duke të thënë përmes kësaj historie dhe reagimet e tua ndaj saj. O atë, na pret me durim që të kthehemi tek ti dhe të pranojmë gjithçka që na ofron nëpërmjet fuqisë së shpirtit tënd të shenjtë. Na ndihmo që me vajin e lutjeve ti mbajmë dritëza tona ndezur. Me të tilla dritëza të ndezura, na ndihmo që të bëjmë vepra të mira dhe dashurinë tënde ta ndajmë me të tjerët. Të falenderoj, o Zot, që munda t'i kaloj këto pak momente me ty. Si të krishter, presim të gatshëm, presim me shpresë, presim së bashku.
mund të jem vetë pranë laptopit apo kompjuterit tim, por jam e vetëdijshme për mijëra vëllezër dhe motra që janë në momentin e shenjtë, lutjen e përditshme me mua tani. Gjithë jeta jon na qënë të një moment, të ardhja e dhëndrit. Kur të vijaj, mund të dëgjoj se si thotë si në këngën e këngëve. Qohu i dashurim, bukuria ime dhe eja. Ati ynë që je në qjellë u shenjë troftë e mryt, ardhë mbretria jote, u bëft vullnesa jote, si në qjellë ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.